Aqet ma e Zotë qoftë me gjithë ju, vendosa ta ripërpunoj videon që je gjush ma gjush që jetojnë si për tokës dhe jo poshtë tokës, duke parë që falimderit ma e Zotë dolin edhe të reja të tjera, por edhe që ndoshta nuk i radhita mirë herën e parë, ndërsa për ata që i duan përgjigjet shpejt, dua t'ju tregoj përmbajtjen e videos, para janë thënjet profetike, pastaj vargjet kuranore, pastaj përgjigjet për disa që pretendojnë t'i lexojnë vargjet kuranore apo thënjet profetike në mënyrë metaforike, të tjerë në shkrojnë, për ata që pretendojnë që ka diell atje poshtë tokës, dhe për ata që pretendojnë gjithashtu se mund t'jenë musliman një gjuxh ma gjuxhët, dhe shumë përgjigje të tjera kategorive të ndryshme. Pa humbur kohë, ndërsa ati që deshit me lidh me një imam, gjasë më sigurum kësha thënë se një diçka të ngjashme me atë, si kur një gjuxh ma gjuxhët janë midis nesh, dua t'ja kthej përgjigjen tek komentet, edhe referenca dua t'i fus tek komentet, unë nuk kam thënë që jetojnë midis nesh. Fakti që ka shqiptarë të shpëndarë në për botë, nuk do thotë që ne nuk ekzistojmë si popull, apo si tokë, si shtetë në një vënd të caktuar. Pse ka shqiptarë të shpëndarë, ne kemi shtetin tonë, ushtrin tonë, vëndin tonë. Edhe i gjuzma gjuzit. Janë të shpëndarë si gjithë botë, ndoshta. Shumë, më pak se një popull tjetër, pak rëndësi ka. Por kanë shtetin e vetë, popullin e vetë, ushtrin e vetë. Pa unë burkohet, letë fillojmë me thënjet profetike, shkurtimisht, njëra ndër thënjet profetike thot, do të dalin nga toka. Fakti që dikush del nga toka nuk do të thot që jeton në tokë. Praktika të përheshme ushtarake në historinë e njerëzimit kanë treguar që, kur një ushtri ka dashur të pushtoj një vënd, ka hapur tunele poshtë për të kaluar në teritorin armik. Por kjo s'do thonë të si jeton të poshtë tokës? Thënja tjetër profetike thot, një ditë, profeti, paqet ma e Zotë qoftë mbi të, tha, e kanë hapur Jexhuxhët ma Gjuxhët, digën, morin, një vrim, dikush thot, duke treguar gishtat kaq, dikush thot ka bërë këtë shenjë, gjasme një vrim, dikush thot numrin 90, dikush thot numrin 100. Unë po e marë si kur ka thënë vrim. Por vini re, ku thot se kanë bërë vrimën? Në mur, në digë, në barierë. Doni ta zëm që e ka thënë në tokë, që këtë kotë, sepse nuk ekziston një thënje e tillë profetike. Edhe si kur të kështë thënë në tokë, prapë se prapë thash, një shtetë, një popullë, një ushtri mund të bëj një tunelë poshtë tokës, për të dalë si për tokës. Kjo nuk do të thotë që jetonë poshtë tokës. Dhe lash për në fund, thënë në tjetër profetike që thotë, këta gërmojnë ditë për ditë, dhe thonë, do kthehemi të nesërmen për ta përfunduar. Por ku kthehen të nesërmen, e gjenë të shembur, po themi të blokuar atë vrimën. Deri sa një ditë, një nga ta do thot, inshallah, dashtë Zoti. Dhe atë ditë do hapët. Tani, për këtë hadith, ka shumë analizë. Këta që thonë, inshallah, ku e mësuan fjallën, tja fillem të kjo pikës pari. Ku e mësuan fjallën inshallah këta? Këta jetokan poshtë tokës. U bën gati 4.000 vite. Ku shë dërgoj shpalli atyre poshtë tokës? Cili që ai profet që thuhët që shkoj atje poshtë tokës? Ku e mësuan ata këtë fjallë? Këtë themë së do zoti këtë thënje profetike, me zotin para, inshallah, ma mësoni ma e zotë që më starroj, ka lidhje me një thënje tjetër profetike, duhet parë, sepse këtë, unë s'dua t'ja zëjmë tani atij klerikut, se po të tenton kusht me lidhë me të, unë faleminderit ma e Zotë nuk kam idhuj, aq më hish klerikët, unë faleminderit ma e Zotë adhuroj vetëm Zotën, dhe jam i dashuruar vetëm me atë, por ajo që dua të them unë, ky klerik thot, këtë e transmeton vetëm Tirmidhiu. Dhe thot, unë po citoj Ibn Kethir, sepse thot ka shumë klasik, po unë po citoj Ibn Kethir, thot, që tregon se si Ebu Hurejra studionte me djalin e një rabini, Kabil Ahbar, me emrin Kabil Ahbar, dhe thonte ky, djali rabinit, predikonte ato që quhen Izraeliate, thënje fetare të Izraelitëve. Dhe ndoshta thot, po Ibn Kethir, studenti i Ebu Hurejrës,
ja kanë mbeshur ndoshta profetit, paqet me Zotin qoftë me të, sigurisht e ka thënë profeti. Gjithsesi, ta marrin për të vërtet këtë thënie profetike. Fakti, shikoni se këta, do më thonë, thanë, kthehen të nesme. Kjo të rgonë që nuk jetonin aty. Se, po të jetonin aty, pikë spaj do ishte zënë ajo që shembet. Dheu, vrima, ta quajmë si duam. Dhe, nëse dikush futet bëjë një tunel, nga Durrësi në Tiranë, dhe kthehet të nesme në mos po e hapim, do të që nuk jeton aty. Kthehet aty ku ishte, pas e shkon prapa atje. Edhe sikur, tham, ti ishte i vërtet, plotësisht thënia profetike. Edhe sikur të kishte thënë në tokë, prapë tham, njeriu mund të hap tunelin, nuk ka nevojë, nuk është domosdoshmërisht e nevojshme të jetosh poshtë tokës për dalë sipër tokës. Hap tunelin, hyn poshtë tokës për dalë sipër tokës. Dhe thënia tjetër profetike, që thash, duhen për ata që studin hadithet, duhen krahasuar, thotë kështu. Profetit më e Zot, paqet më e Zot qoftë mbi të, tha, kjo botë është si një anije. Për pur rastësi gjenden sipër, në kuptimin që nuk duhet të mburren, dhe disa tjerë për pur rastësi gjenden poshtë. Për deri sa kryen marrëdhënien njëri me tjetrin, vazhdojnë marrëdhëniet njëri me tjetrin, anija shkon përpara. Kur ata që janë sipër, vini re, kur ata që janë sipër, do vendosin t'ju ambyllin dyrët atyre poshtë, të ndërpresin marrëdhëniet me ata që janë poshtë, atëherë, ata që janë poshtë do hapin vrim, apo vrima, kjo duhet parë gjithashtu, nëse ka thënë njëjës apo shumës, për të dalë nga aty. Dhe kjo do qojë në fundosin e anijes, ku do fundosin një vetëm ata që janë poshtë, por edhe ata që janë sipër. Vini re tani. Thash, duhet krahasuar me thënien tjetër profetike, sepse këtu zgjedhohet fjala në të ardhmen. Sikur, do më thonë, kjo gjë akoma s'ka ndodhur, akoma nuk janë ndërprerë marrëdhëniet. Ndërsa aty thotë sikur kanë filluar punë, thënia tjetër profetike. Dikush më thotë, shiko, ja, disa jetojnë si për anijes, si për tokës, disa jetojnë poshtë anijes, poshtë tokës. Jo, nuk vërteton gjën kjo, po i njëti hadith e hudh poshtë tentativen e ndonjëri që mund të pretendoj se kjo thënie profetike vërtetoka që dikush jeton ka si për tokës, dikush poshtë tokës si në anije. Pse e hudh poshtë po ky hadith? Sepse thot kanë marrëdhënie. Pastaj ndërpresin marrëdhëniet. Tani cili nga ne pas ka marrëdhënie me njerëz atje poshtë tokës, me miliarda, me triliarda? Se kështu pretendohet. Kështu thuhet, ja pretendohet, si në Kur'an, si në thënie profetike, si në Bibel, dihet që kanë numër të madh. Kush bë marrëdhënie me këta? Kush tek to misër, grur, oris, aviona, makina me njerëz atje poshtë tokës? Dhe fakti tjetër që duhet kontrolluar kjo thënie profetike është se nëse thot vrima apo vrim, sepse një varg kuranor, sura 21, vargu 96 thot, do dalin nga çdo shpat, do precipitojnë nga çdo shpat, nga çdo lartësi. Që do thot kjo, se nuk do dalin vetëm nga një vend? Gjithsesi, për të mos ju larguar temës që ata nuk jetojnë në tokë, këtu kalim tek vargjet kuranore, që për ata që nuk e din, kur një thënje e cili do qoftë, bie ndesh me fjalën e të majtë Zot, hudhet poshtë. Por në fakt, si që parëm dhe thënjet profetike nuk thot që jetojnë në tokë. Folja dalë dhe folja jetoj kanë kuptimet të ndryshme. Janë folje të ndryshme dhe për jetoj kanë kuptimet të ndryshme. Të dalësh nga toka nuk do thot që jetojnë në tokë. Tani vini re, kapitulli 18 në Kur'an, vargjet 94-99. Një popull, ju ankuan, po themi një udhëheci luftarak, duke i thënë Dhual Karnajnit, duke i thënë Je Gjuxh ma Gjuxhët, kryen prapsira, shregullsira në tokë, do të paguajmë një diçka, na ndërton një digë mes nesh dhe atyre. Vini re, ç'a thanë? Thanë kryen prapsira në tokë. Nuk thanë poshtë tokës, thanë në tokë. Si i tha, shikoni si përputhet kjo varg kuranor me një tjetër varg kuranor. I ma e Zotë si i tha Ademit, babës gjithë njerëzimit, tha do jetonin tokë, jo poshtë tokës, në tokë. I ma e Zotë nuk është i pa drejtë, që disa
na pas kalon si për tokës dhe disa poshtë tokës, edhe ata njerëz janë bita ademit për ata që nuk e din. Bien kundërshtim edhe me këta dy vargje kuranore. Pretendimi atyre që jetojnë poshtë tokës. Pastaj, o duhet ta pranojmë që të dy këta popuj jetonin poshtë tokës, o duhet të pranojmë të vërtetën që të dy këta popuj jetojnë si për tokës. Se nuk është se dhu Al-Karnain e zgjati kokën atje poshtë dhe pa dy popuj që po zihen edhe zbriti poshtë dhe jo ndërtojnë do një dikë. Dhe asë që thuhet në Kur'an që dhu Al-Karnaini ndërtoj një dikë dhe mori këta je gjuzë ma gjuzët, i futi poshtë, se në pas kanë dalë këta poshtë nga vrimat, ju zu vrimat edhe nuk dole ndot më, nuk thuhet. Aty thuhet dikë, dhe diga ndërtojt si për tokës. Dhe si për shkuhet ndërtimi digës në Kur'an, por në këto vargje, thuhet u ndërtua nga një maje në një maje. Nga një shpat në një shpat, nga një kode në një kode, dikush më thotë nga një maj në një maj, si duam të përkëti. Po diga ndërtohet si për tokës. Dhe kjo bie, kjo pretendim, dojmë a zot, dojmë shikojmë me eksperiment, këtë shpjegim, dojmë a zot duhet a fuz nga fundi videos, të që sa po tham, por vini re se si bie në kundërshtim, pretendimi atyre që jetojnë poshtë tokës, edhe me këtët vërtet të madhe. Me një tjetër vargë kuranor. I Madhi Zot thot në Kur'an, ne nuk ndëshkojmë një popull, para se t'i kemi dërguar një paralajmërim në epiqendrën e tij. Cili ka shkuar dhe ju ka dërguar një paralajmërim një gjuzë ma gjuzëve? Cili janë shtaj profet apo njeri që ju ka shpallur atyre? Profeti Muhammed, paqet Madhi Zot që me të është i dërguar për gjithë njerëzimin. Kjo thuhet në Kur'an. Atëherë nuk e paska kryer detyrën, profetit Madhi Zot. Apo edhe ne vetë kemi për detyrë, e kemi për detyrë. Dhe hajtë shkojmë, t'ju predikojmë Jezus Majuzve. Vlezër dashur, ka ardhur një fe që ka qenë e përheshme. Gjithmonë e njëta fe ka zbritur. Adhuro vetëm Zotin, të vetmin Zot, të adhurueshmin, që s'ka tjetër të adhurueshëm përveç atij. Dhe bëj veprat mira. Pse ti ndëshkoni më Zotin, se dihet Jezus Majuz do futen masivisht në zjarr. Kur do ju lejoj më Zot të dalin me që të shfarosin gjithë njerëzit nga tunelit, po jo si jetën poshtë tokës, ato do zhduken. Do i mazot dhe shikën pak më vonë. Pse ti dënoj ata? Ka, u bën 4.000 vite, thash. Ska dërguar ku shpallë tek ata. Dhe fakti që thonë inshallah, nuk të rgonë se dikush akuzon edhe musliman, sikur jemi ne je gjuzë ma gjuzit. Po jo, nuk ka vend sot në botë, që s'ka musliman. Dhe dojmë a zotë dëshikim pak më vonë se pse mund të ketë aty njërës që mund të thonë inshallah nëse thënje profetike është të vërtet. Pra, vargu kuranor, kjo që përmëndëm, edhe vargjët e tjera e hudhin poshtë për nëndimin atyre. Nuk dënoni ma zotë njëri pa i paralajmëruar. Dhe sot nuk kanë ngelur kush në rruzën toksor që të mos jeti paralajmëruar, që të adhuroj vetëm Zotin, që ka vetëm një Zot. Tjetër punë pastaj se nuk e besojnë, s'duan ta besojnë, më thet thash. Por të paralajmëruar, të pa paralajmëruar nuk ka. Dhe vend që mos ketë musliman nuk ka. Tani, vazhdoj më Zot, do shikojmë me eksperimentet nga fundi. Për ata që duan ta përdojnë në kuptimin metaforik. Ti lexojnë vargjet kuranore në kuptimin metaforik. Bukur. Kjo diga që u ndërtua për teknologjinë atëhershme pengoi një ushtri, pengoi një popull. Por edhe kanali që u hap në Medinë, për ata që se din qyteti i profetit paqet më Zot qoftë mbi ta, edhe aty me një kanal u pengua ushtria jo besimtarve që ishin aliancuar me hipokrit dhe me disa tribu hebraike kundër muslimanëve, vetëm me një kanal. Por sot nuk e mbron dot Medinën për shembull me një kanal. Gjithashtu sot nuk ke nevojë ti vësh një digë një populli që ta bllokosh, ka mënyra për ta bllokuar sa duash. Që ta izolosh. Dhe dojmë ajo, do shikojmë duke u nisur nga thënia profetike e që fliste për anijen se si mund të ndodhë kjo punë e gjuzë ma gjuzëve që të dalin nga poshtë tokës. Ndërsa pra ata që duan ta lexojnë në shkronjë, vargjit kuranore dhe thënjet profetike,
shumë bukur. E thamë që t'i lexojmë në shkronjë del që diga ndërtohet si për tokës, populli ishte populli që ankua për Jexhus Maxhuxhit ishte si për tokës, për rrjedhoi edhe ata do të ishin si për tokës. Pastaj thamë thuhet që do precipitojnë nga çdo shpat. Jo nga vetëm nga një shpat, nga çdo shpat. Po thënë në profetike, thamë, si e thotë profetit ma e Zotë, shumë vrima, apo një vrim do i hapin anijes nga poshtë? Ta lexojmë si ta lexojmë, pas të thamë gjithashtu që të jetosh, nuk, sepse nuk ekziston, varë kuranor, thënje profetike, dhe as thënje brezave të partë, islami që thotë jetojnë poshtë tokës, do dalin, po jo si jetojnë. Ndërsa, për dikë, që pretendon si jetojnë se ka diell atje poshtë tokës, sistem diellor atje poshtë tokës, apo që jetojnë diku ande nga Ekuadori, nuk kam asnjë koment. Për dikë tjetër, që thotë se një shtet ka bërë eksperimente dhe ka zbuluar që poshtë tokës për shembull ka neutrini, që janë një element diellor që na rrethojnë çdo moment e që ekziston nga Big Bangu apo dioksidi i karbonit që gjendet poshtë tokës që më shumë konsumojnë gjallësat poshtë tokës se ne sipër tokës. Kjo nuk do thotë që ka njerëz që jetojnë njerëz poshtë tokës. Ka gjallësa të tjera po, po janë njerëz. Jo si i Majë Zot nuk mundet, për të vetmin Zot i Majë Zot mundet që na bëjë të jetojmë edhe poshtë tokës, por na ka krijuar me karakteristika të tilla që jetojmë sipër tokës. Dioksidin e karbonit, apo neutrini, thamë, ka gjallësa tjera poshtë tokës. Fakti gjithashtu, që një shtet mund të ketë një mitologji, ku ka bërë edhe një film, që disa njerëz nga si për tokës, janë futur poshtë tokës, nga, apo në përshpella, pas të kanë dalju për të luftuar për drejtësi, pas të luftra këtej, luftra andej, kjo s'ka lidhje me Jexhus Maxhuxhit. Sa do që të dojë ta lidhë dikush, nuk ka lidhje. Dhe as ka lidhje nëse dikush do të tentonte të abuzonte me historinë e të rinjve që gjendet po në një tencura në kapitullin 18 që u futën në shpellë sepse përndiqeshin nga jo besimtarët, sepse ishin monoteist. Pse nuk ka lidhje? Shpella, pikë së pari, shpella me të jetuarit poshtë tokës janë ndryshe. Pse janë ndryshe? Sepse shpella e ka një hyrje dhe një dalje. Por vini re, kjo shpella e të rinjve, thot i Majë Zotë Kuran, ju kalon dhe dili në mëngjes, po themi nga krahu i majt, apo i djath, dhe në mbrojme nga krahu tjetë, dhe më thonë hynin rrezet e dilit. Kishte edhe një derë ku rinjë të qeni, dhe nuk ishin t'izolua. Pastaj, këta nuk ka lidhje gjithashtu me historinë e Jexhus Maxhuxhit, sepse i Majë Zotë toj mbajti pa ushqim fare, për 300 vite, diellore 309 hënore, i kthente që mos të kalbëshin trupat në gjumë, si t'u ambajti të hapur gjithashtu që mos t'u kalbëshin, por këta e këshin marrë shpallën që ka vetëm një Zot. Jetonin shpellë të hapur dhe jo si pretendohet që Jexhus Maxhuxhit jetojnë atje poshtë tokës, të mbyllur dhe sigurisht nuk kanë marrë asnjë shpallje nga askush dhe i Majë Zot tham nuk dënon njeri, po se pati paralajmëruar. Kurse për disa tjerë gjithashtu që mendojnë, apo pretendojnë, si jetojnë me një shpellë të fshehur, mendojnë, thuhet që do dalin si valët e detit, aq numri i madh do jetë, si në Kur'an, si në thënie profetike, si në Bibël, edhe ata dilka nga kjo shpella, edhe ne nuk i shikokmi miljarda apo triljarda njerëz duke dalur dhe duke ushqyer. Edhe kjo nuk qëndron. Dhe tani t'i kthehemi, thash, se si mund të ndodhë kjo, tek thënia profetike që fliste për anijen, ndoshta, ky popull do izolohet, sepse thënia profetike, unë po them ndoshta, përsa i përket i destime, jo përsa i përket thënies profetike, sa jo do vërtetohet, dhe atëherë, ky popull do i futet punës të hap tuneli, për të dalë nga poshtë tokës, për t'i kapu popull e tje në befasi, dhe do i shikojmë se si ata e kanë për qëllim shfarosjen e gjithë njerëzimit, sepse në momentin kur dalin njëri nga ata, do hudhë shtindën drejt qiellit, duke thënë mbaruam punë me banorët e tokës, tani na ngelen banorët e qiellit,
Dhe kjo tregon se e kishin për qëllim. Pastaj dihet historia që në një transmetim e kam parë që shtinza e kthehet me gjak, infektohen, falni dhe vdesin të gjithë. Një tjetër transmetim thot sikur një krim në qafë i infekton dhe prap vdesin të gjithë. Dhe për ata që nuk e din, as nuk mund të bëjmë ndonjë krahasim me historinë e udhëtimit qiellor të profetit Muhammed paqja dhe mbi Zotin qofshin me të, sepse një, askush nuk ja ka vënë dot vulën nëse udhëtimi ishte vetëm shpirtëror, me fizik apo vetëm vizion statik. Dhe mos harrojmë, kishte edhe një burak, po themi një mjet udhëtues. Dhe ky ishte një rast ku nuk vërteton që ne njerëzit jemi të pajisur për të kryer udhëtime ndërqiellore. Ky ishte, po themi, një nder, një favor që i bëri Majë Zotë profetit për t'i treguar disa shenja dhe i mundsoj edhe ca prova që i tregoj duke treguar pamin se si dukej toka nga qilli, apo kur ju tregoj, kur ju përshkruajti Jeruzalemin, por me këtë nuk mund të pretendojmë që ne jemi të strukturuar për të udhëtuar në qiej, për të ndërmarë udhëtime ndërqiellore. Se të thamë, askush nuk e din se si, vetëm me shpirt, me fizik, apo vizion statik. Dhe kishte, thamë, edhe një burak. Dhe e përsëris, nëse këta, mbi 4.000 vite gati, ka një tur atje poshtokës, pse ti dënoj Majë Zotë këta ku nuk ju ka dërguar shpaljet për rrugën e të Majë Zotë? Tani, leti këthejmi thënjës profetike që fletë pra njën, sepse në bindjen time personale, shpjegon se si do të ndodhë që të dalin nga poshtë tokës i gjusë ma gjusë. Nëse ti izolon një popull, ai popull do e kërkoj një rrugë për të dalë, për të mbijetuar. Tham këta e kanë dhe për qëllim gjithësi nga vetja, por numri i madh mund t'ju alejoj të ndërmarrin ndo një imprez madhështore për t'ju futur punës për t'hapur tunele poshtë tokës për dalur dhe për t'glabëruar gjithë tokën, për t'i kapur mbefasi, ose ndoshta në atë kohë do jetë ngritur shumë teknologjia, ose do ketë të rënë fare, si thot Einsteini nuk di për luftën e tretë, po lufta e katërt do bëhet me gur. Dhe ndoshta do jetë vetëm rrugë për të dalë dhe për të mbijetuar, për të pushtuar botën, për t'i futur tuneleve dhe për t'i kapur të tjerët mbefasi. Gjithsesi, kjo mund të, edhe mua më duket e habitshme, por nuk ekziston gjëra të pamundura kur i lejoni Majë Zotë. Dhe kjo shpjegon edhe diçka tjetër. Për diçka tjetër që mendon që nga që rri janë të poshtokës, kanë pamje të shuditshme dhe gjatësira të shuditshme. Ti futesh punës, të hapësh tunele kaq të gjata, i bie edhe që t'jetosh për shumë kohë poshtokës. Por kjo s'do të thotë që këta që merren me tunele këtu nuk kanë popull jashtë tuneleve. Ekziston një popull jashtë tuneleve që i furnizon me ushqime dhe me teknologji ata që punojnë në tunele dhe shkëmbehen sigurisht. Dhe po për bindjen time personale, transformimi i tyre fizik, mutacione genetike që mund të ndodhin atyre, sepse një thënie profetike thot që do hanë gjithçka që lëviz, kam lexuar gjithashtu që do kenë pamje të tmerrshme, atëherë nëse dikush konsumon çdo gjë që ec, gjëra që nuk konsumohen, mund ta shohë atë në çprishje, në çpërfytyrim. Dhe në bindjen time personale, kujt mund t'i duket shumë e habitshme, le të interesohet pak për një aksident ajror të ndodhur para shumë vitesh në Alpet e Amerikës Latine, ku ata që mbijetuan u bllokuan në Alpe, nuk i gjeti dot kush, ju mbaruan ushqimet dhe e dini se çfarë hëngrën. Kufomat e atyre që kishin rruar jetë nga aksidenti. Për pak muaj. Çdo gjë që ecën, si thotë thënia profetike, çdo gjë që ecën, edhe njerëzit ecin. Edhe ndoshta ky numër i madh nuk do i mjaftoj ushqimi
që do i furnizohet nga jashtë në për tuneli. Dhe do hanë edhe njëri tjetrin, dhe ndoshta jo vetëm kufoma, po ndoshta edhe gjallë. Vetëm e vetëm që të mbijetojnë dhe që të dalin nga aty. Po kjo normal që do shojë në mutacione gjenetike, në ndryshime fizike. Normal që këto pastaj do shpërfityrohen dhe do të duken të tmerrshëm. Që para që të studioj Islam, ka bërë përshtypje një përkthim i e gjuxh ma gjuxh, që e përkthenin gjuxhët dhe gjigantët. Je gjuxh të vegjlit dhe ma gjuxh gjigantët. Dhe thash, lexova diku sikur do ishin aq të gjatë disa sa ajo pema që mbajnë libanezët në flamur. Por kjo nuk tregon që ata jetojnë të gjithë poshtë tokës. Ata kanë tokë, kanë popull, po me sa duket nuk do ju mjaftoj ushqimi. Sepse numri i tyre është stratosferik. Dhe gjithashtu thuhet që këto kur dalin askush nuk do lufton kundër tyre. Jo vetëm që do dalin si val, por edhe për nga pamja. Ja si mund të ndodhë. Dhe jo se janë zgjatur shumë për shembull, sepse si bimët, apo si pemët që rriten në hije, se të rritësh në hije, apo të rritësh poshtë një dishkaje, gjithmonë ke pak hapsirë, të rritësh poshtë kësaj. Nuk është një lloj sikur ta bllokosh këtë e të rritësh këtu brenda. Nuk, e tham, askush nuk mund të bëj krahasimin si të jetosh në shpellë, si të jetosh i mbyllur. Se dikush mund të thotë që filan popull në fillim, njerëzit kishin pasituar në shpella, pastaj gjithë në shpella kemi jetuar në fillim. Por dilnim nga shpella për të ushqyer. Kur kishte, me sa duket këtyre nuk do ju mjafton ushqimi i territorit të tyre. Dhe as i gjallësave që lëvizin, derisa mund të kalojnë dhe në kanibalizëm. Dhe para se thash të bëj ato eksperimenti që duke parë vetë videon, më dhuroi ma e Zotë të kuptoj diçka, ne nuk du të bëjmë si unas klerik, nuk do t'i quaj ata, pseudo klerik, sepse ku është në Bibël që dielli rrotullohet rreth tokës? Por ata pseudo klerik ju trëmbën se po ju ikë pushteti, fama, sepse i shikonin fenë si biznes, i shikonin besimtarët si klient, dhe kishin frikë mos ju bije ajo që ato e pretendonin famë, se nuk varet rrugët ma e Zot nga kulti personal i askujt. Nuk është se ne nuk du të themi të vërtetën, sepse mos e thuaj se filan klerike ka thënë kështu dhe mos ja ullë klerikut, ndale Zot që të vend ma e Zot me klerikët, se i bje të bësh shirkë. Dhe më thonë për ata që nuk e din, ti bësh shok ma e Zot, që është gabimi dytë si për në Kur'an, si për në Bibel. E madi edhe nëse flet apo vepron, duke u ndikuar se si mund tjetë opinionet tjerve, edhe ky i konsiderohet shirk. Mund të gabojmë punë madhe. Gabojmë. Si thotë thënia tjetër profetike, nëse nuk do të gabonit, i ma e Zot do t'ju zhdukte dhe do të cilë një popull tjetër. Po i ma e Zot më dhurohet vetë kurajën, se duhet kurajë të pranosh gabimet. Frigacak nuk i pranën gabimet. Edhe nuk e pranuan dhe bën atë që bën. Sepse nuk rrotullohet dielli rreth tokës, rrotullohet toka rreth diellit. Dhe edhe unë vetë kam menduar që, jo e kam menduar, ma di gjithë, ne ndoshta sa që kemi menduar fare, që a jetoj një gjusë ma gjusë poshtë tokës apo si për tokës. Nuk kemi theluar fare, dhe nuk nga ka interesuar, edhe unë nuk i hyra këti studimi se ku jetoj një gjusë ma gjusë, më mundësoj ma e Zot një studim tjetër dhe dole edhe kjo. Po jo se kemi menduar që jetojnë atje poshtë tokës apo. Jo, nëse dikush e ka menduar i bindur, është e gabuar. Dhe para eksperimentit, di rikthehem pak asaj ku thot inshallah, sepse e përsëris kam parë që dikush thotë që jemi ne muslimanë të gjithë magjuxhët. Jo, e përsëris, nuk ekziston popull apo ushtri, nëse do krijoj sot një ushtri, që mos jetë një musliman aty në atë popull. Dhe me sa duket se kjo është feja islame, është aq e fortë, pavarësisht gjithë këtyre gjërave që mund të ndodhin, duke konsumuar edhe njëri tjetrin, prap do ngel një besim tek ndonjëri që thotë inshallah. Domethënë nuk do harrohet. Do ju këtarën më të hundës që të dalin nga ty. Dhe sigurisht, pse musliman do jenë detyruar, pse sa ke sot në përbot musliman që detyrohen të kryen veprime që nuk duhen kryer,
që bien kundështim me rregullat islame, sepse luftohet feja islame. Por ata që ne akuzojnë, në fakt nuk e kanë shumë mirë idenë se kush mund t'jenë këta i gjyqë ma gjyqët. Ndërsa hebrejt dhe shumë musliman, unë personalisht mendoj që e kemi të qartë se kush janë. Pavarësisht se ndonjëri mund tentoj të abuzoj, apo të fsheha, apo se në fakt ne nuk kemi, është thënia tjetër profetike që thot, edhe nëse ja ke qelluar diçka e bën gabim. Sigurisht ne nuk do të bëjmë emra. Po një fe tjetër nuk i ka shumë qartë, ide deri shkon deri aty sa thot jemi janë musliman. Dhe tani thash të kalim tek eksperimenti, faleminderit më Zot, duke parë vet videon, më mundsoi më Zot të kuptoj diçka madhështore. Shikoni se vetëm nga ky varg kuranor do të mjaftonte që të kuptojmë, jo vetëm që jetojnë sipër tokës, por sepse kjo është fjalë Zoti, duket që është fjalë Zoti. Nuk mund të ishte Kurani fjalë njeriu. Po në kapitullin 18, në vargjin 94-99, thotë i Madhi Zot, pasi u ndërtua diga, as nuk mundën ta kapërcejnë dhe as nuk mundën t'i bëjnë një vrim apo një të sharr. Po çfarë kuptojmë nga kjo? Faleminderit Madhi Zot, kuptojmë këtë. Ta zëm se këtu unë kam një digë, ja, kjo është diga. Dhe kam dy opsione. Ta kapërcej dhe t'i bëj vrim. Po çfarë nevojitet që të kapërcesh diçka? Nevojitet të kesh hapësirë, diga të lë hapësirë t'i afrohësh, t'i ngjitesh dhe të dalësh. Do të thotë që nuk i as i izoluar t'i afrohësh dhe as i izoluar ta kalosh, sepse t'u dha mundësia dhe ta kapërcesh. Dhe të dalësh ma ta. Dhe nuk u përdor opcioni vetëm t'i bëjnë vrim. Se po t'ishte izolua këtu sipër, du t'ishte përdor, du t'ishte thoni ma e Zot, vetëm nuk mund t'i bëjnë vrim. Po i ma e Zot është ta i që nga kam sua ne të shprehemi. Dhe t'i mësëmi ma e Zot ne se si, se e ka thonë kot. Jo, ja nuk ekziston kot as gjën në Kuran, as gjën. Nuk e kuptojmë ne po, por jo se ekziston kot. Dhe tani vinire. Vinire këtë tjetër. Përveç më falë, përveç kësaj kuptojmë që ja, po ta kaloj unë këtë digën këtu, do dalin krahun tjetër, po në të njëjtën dhomë jam. Pra i bie që ishin në të njëjtin nivel këta dy popull. Je gjysma gjyqet me popullin që ju ankua du Al-Karnainit. Pra o si për tokës të gjithë, o poshtë tokës të gjithë. Jo, ishin si për tokës të gjithë. Dhe ja, të shikojmë vazhdimin e eksperimentit. Për ata që mendojnë, unë këtë gjeta në shtëpi, për ata që mendojnë që je gjysma gjyqet i tën këtu brenda. Bukur. Ja. U izoluan një gjusë ma gjusët. Këtu nuk mund të përdorim termin kapërcim. Këtu nuk ekzistojnë dy mundësi. Këtu ekziston vetëm një mundësi. Cila mundësi ekziston këtu? Këtu mund të kapërcesh apo mund të bësh vrim që të dalësh nga këtu? Që të dalësh nga këtu, vetëm mund të bësh vrim. Mund të bësh vrim këtu, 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 delë në Shqipëri këtu, më thetë sashë. Tu ka përcesh, s'ke, ku do ka përcesh tu? Je izoluar. Pa jo, i ma e Zot përdori dy opcione. Ka përcim dhe vrimosje. Dukët që është Zot. Nuk ka lënë asgjën kurani i ma e Zot që të përdridhemi. Vetëm kush do të përdridhet. Pra si që pan, askush nuk mund të pretendon që me teorin që i gjyqë ma gjyqë të tënë poshtoke, po mbrojët fjallit ma e Zot, sepse fjalët më e Zot e hudh poshtatën, nuk mund të pretendohet për thënjet profetike sepse të dalësh nga toka nuk do të thotë se jeton poshtë tokës, dhe as nga thënjet të brezave të parë sepse nuk ekziston asnjë thënie që ata jetojnë poshtë tokës. Është thjesht një keqkuptim. Dhe sigurisht i më Zot më mundsohet për vete që të vërtetën ta pranoj për të vërtetë, sepse mos pranimi i të vërtetës është dobësi, nuk është kurajë, dhe një varg kuranor thotë për një popull jo besimtar, që nuk e pranuan të vërtetën, për të vërtet, edhe pasi që u bindën, sepse pak më pare mohuan ata. Do me thënë, ata për nga friga se për ju bje fama, pushteti, apo aq më keq për nga mendjematësia, edhe pse u bindën se kjo që nga e vërtet, do me thënë ai profetit
që ju dërgua ati populli, këta prap nuk e pranuan. Sepse pak më pare mohuan, që është i tunelive, është një mendimi im, edhe mendimi atyre që mendojnë që i gjyqë ma gjyqë gjithojnë po shtokës, është një mendimi ty, i mendimi tyre, nuk e thot feja islame që jetojnë poshtë tokës, dhe askush nuk mund të pretendon se përndryshe futet tek ajo thënia tjetër profetike, ku thot profeti paqet më e Zotit me të, pas disa kohësh do të dalë një grup që do thot vetëm ne e kuptojmë Kur'anin. Ne e dimë përmendsh atë? Si i tha presidenti i dytë i shtetit islam, Omeri, kur dikush i tha filani ka mësuar Kur'anin përmendsh? Mirë, qenë ka shtuar një kopje. Vetëm Allahu dhuron dituri. Nuk ka dhurues diturie tjetër përveç Allahut. Dhe ai nuk pyet askënd. Dhe faleminderit më Zotit që nuk pyet askënd. I adhurueshmi, i përkthyer shqip. Do e më Zot, do e shikojmë edhe këtë. Paqet më Zot qoftë me gjithë ju. Amin.